që i truplas në të gërë baliu. Jo përshëndes. Shëndet parë, sot, ministrë. Jërë zore. Në rastin e përcjellës së kontingjentit me mision në KFOR. Dhe oficerë dhe oficerë, në rastin e përcjellës së kontingjentit me misionin në KFOR, ju përshëndes. Republika e Shqipërisë në vijimësi ka dëshmuar se është jo vetëm faktor paqe dhe stabilitet rajonal dhe më gjërë, por dhe një aliat serios, i cili merë për sipër dhe mban varë në detyrimeve edhe në kuadër të mbrojtjes kolektive të aliancës. Mbështetja e Kosovës në aspiratat e saj kundrejt anarësimit në organizatat ndërkombëtare, duke kontribuar në forcimin e paqes dhe sigurisë, inkurajon zhvillimin e rajonit dhe frenon zgjerimin e influencës të vendeve të tjera që sfidojnë demokracinë në vendet e Ballkanit Perëndimor. Sfidat tona të sigurisë mbeten përbashkëta, pandashme dhe të gjithanshme. Ato vijnë nga çdo drejtim dhe mund të sfidojnë sigurinë dhe stabilitetin në rajonin tonë dhe më gjerë. Ministria e Mbrojtjes vlerëson dislokimin dhe rritjen e prezencës së forcave të armatosura në të vendeve aleate dhe partnere në misionin e KFOR. Ky është një kontribut i madh i aleancës për stabilitetin në rajonin tonë Ballkanit Perëndimor. Si anëbizoi dhe sekretari përgjithshëm i NATO-s, fakti i parë, trupat e KFOR-it në Kosovë janë të gatshme dhe të vendosura për të ndjekur detyrën e tyre në përmbushje të misionit ruajtjen e një Okay.